Të shtunë në emisionin Familia Jon do të flasim për fëmijët në situatë rruge në Prishtinë me Blerim Shabanin nga Qendra për Punë Sociale. Ne jemi si institucion lokali bandatum në bazë të legislacionit të fuqi që të ofrojmë do të thotë shërbime mbrojtje juridike për fëmijët, pra të miturit dhe për të rriturit të cilët kanë nevojë dhe janë në rrezik. Në pjesën e dy do të flasim për ligjin për mbrojtje në fëmijeve dhe fëmijet me sindromën Down. Ne si shoqat në vargjimësie, sidomos këto vitet e fundit, kemi adresu kërkesën për rëndësin e shërbimeve terapeutike, sepse shërbimet janë shumë të rëndësishme për zhvillimin e potencialit të një personi me sindromën Down. Në kuzhinë gatuajmë ëmbëlsirë. Takomi të shtunën në ora 17 në Kanal 10. Familia Jon mundësohet nga Mobileria Graniti, Besa Farm dhe Qumshti Vita.